Hajde, doktor Afrim, hajde që kemi ulë çmimin. Jepi doktor Gjoni. Tokës që ndodhet në Fllakë, nga Flaka pra Kotun 3, buz rrugët. Kemi 1450 metra me certifikat pronësie. Që e kanë rrugë kryesore, doktor Gjoni. 300 metra trull dhe një ndërtimi 120 metra, ka qenë shtëpi e vjetër. Këtu, a? Mundësi e mirë për biznes, për një KPN, ose për dy vila. Por në realitet, doktor Afrimi, janë dy dylim këto. Kemi rrugë tej, rrugë edhe anësore. A sa mirë. Mundësi e mirë për biznes. Çmimi nga 75 mijë ulet 65 mijë, pak i diskutueshëm. Do të diskutojmë prapë. Do ta heqim, do të japim mundësi. Trulli vjetër, e? Doktor Gjoni, trulli vjetër. Të japim mundësi klientit ta blejë të ndërtojë një vilë për dy vëllezër ose për dy baxhenekër. Se edhe ne duhet ta shesim doktor Gjoni. Pra ne kemi çmim. Me dokumenta, çdo gjë me dokumenta. Dokumenta. Trull, ndërtesë, tokë, gjitha. Ciao. Ciao gjithëve.